drejtorin e shkollës së Udhë e Shkronjave për të ndarë certifikat. Faleminderit për pjesëmarrjen. Olimpiada e 17 kombëtare e matematikës dhe formimit të përgjithshëm u organizua në datën 1-9 qershor dhe ne jemi shumë të kënaqur që si shkollë kaluam edhe një sfidë më të madhe në organizim duke ftuar nxënësit e shkollës Ramazan Kabashi dhe duke krijuar të gjitha të metodologjinë e mbështetjes së nxënësve që nuk shikojnë ose që kanë probleme me shikimin. Dhe me përjashtim të probleme shumë të vogla, ne jemi shumë të kënaqur që kjo u bë e mundur dhe këtë e tregojnë edhe rezultatet e nxënësve. Unë këtu kam edhe një certifikat për drejtorinë e shkollës dhe për shkollën dhe për stafin. Certifikata jepet Institutit Nxënësve që nuk shikojnë Ramazan Kabashi për përkushtimin dhe rezultatet e larta të 10 nxënësve të saj në Olimpiadën e 17 kombëtare organizuar më 1-9 qershor 2017 me këto rezultate. Në gjuhë shqipe 2 vlerësime shumë mirë dhe 4 vlerësime mirë. Në matematik 2 vlerësime shumë mirë dhe 3 mirë. Në shkencë 1 vlerësim shumë mirë dhe 7 mirë. Në kompetencë globale, nxënësit e shkollës Ramazan Kabashi u përfshin duke dhënë ndihmën e tyre për nxënësit e dy shkollave të Elbasanit me fëmijët rom, autik apo me nevoja social-ekonomike. Kjo është certifikata për drejtorin e shkollës. Emiliano Mamar, Emiliano Kove. Emiliano, stojmë Emiliano në drejtorin e shkollës. Këtu e, Emiliano. Edhe dy fjallë të mërë. Kjo është certifikata. Duke më falenderuar shumë, është vërtet privilegj të drejtësh në njëri certifikat. Certifikatat asnjëherë nuk i takojnë një njeriu, certifikatat i takojnë shumë njerëzve. Edhe natyrisht, prandaj edhe drejtori i shkollës së Udhë e Shkronjave tha që kjo certifikat është për drejtorinë dhe për stafin pedagogjik. Ju falenderoj gjithëve që më dhatë nderin ta tërhequr certifikat, dhe po ju them edhe një herë, certifikatat janë për të gjithë, për ata që janë në mbrapa skenë dhe për ata që janë në skenë dhe për ata që në këtë rast janë në publik. Faleminderit dhe do të kemi gjithmonë raste të tjera më të suksesshme për bashkimin. Faleminderit. Nxënësit që kanë marrë certifikatat. Me të njëjtën muzikë. Po. Që në çastin që hapëm dyert, u përpoqëm vetëm të shkëlqenim. Filluam Olimpiadën Kombëtare të Matematikës e të Formimit të Përgjithshëm dhe nuk u ndalëm, derisa u bëm pjesë e komunitetit global të shkollave të Cambridge-it me programe dhe kualifikime të Cambridge International Examinations, lider botëror në ofrimin e programeve mosimore për moshat 5 deri 19 vjeç. Nxitoni të regjistroheni tek Udha e Shkronjave, Cambridge International School, organizatore e Olimpiadës Kombëtare.